Dhe nisim sot me një mik shumë të mirë të programit 7x5. Jam në studio me Xhonatan Islamin. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Sportist, nuk je në asnjë cep të Shqipërisë sot duke fluturuar, po ke zgjedhur të jesh të javë besoj për shkak edhe të kohës në Tiranë. Gjithë ekipi apo vetëm ti? Pikë së pari, faleminderit për ftesën, për promovimin që jepni këtyre aktiviteteve. Është kënaqësi për mua si gjithmonë që të jem këtu. Jam këtu në fakt sot sepse shumë kohë e keqe këtë ditë, siç e shikoni edhe të gjithë ju jashtë. Dhe për momentin jemi duke përgatitur për garën e Gjirokastrës, kështu që po presim ditët më të mira vazhdim që të fillojmë stërvitjen. Por rikuperoni edhe forcat, mund të them. Po, sigurisht, është shumë e rëndësishme që ti jesh shumë i përqendruar përpara garave të tilla. Gjiroponer 4 ditë plot me fest që përfundojnë më datë 28 nëntor, kompeticion, një garë, emocion, pjesëmarrës nga gjithë rajoni, unë besoj se jep dhe jetë Gjirokastrës në këtë periudhë. Besoj të gjithë ta pjestarë, të gjithë antarë vinë sa po t'jemi pak ditë më afër këti evenimenti. Qëfar do të ndodhi këtë vit? Shumë e vërtet. Gjirokastra, ose ndryshe Gjiro Open Air, si që është emri i eventit, është një event që unë personalisht e kam shumë për zemër, sepse është një ato evente, mua shpesh njerëzit më pyesin, thonë, po gjithë to garat që organizoni ju sa bukur e sigur të vim dhe ne të shikojmë. Gjirokastra është fiksa jo gara që njerëzit duhet vin të shikojnë. Sepse nuk është vetëm garë, po është aktivitet për gjithë njerëzit, për ata që duan të shikojnë fluturimin nga afër, për ata që duan të bëjnë ture në për qytetin e vjetër të Gjirokastrës, në për shtëpitë muzej që ato kanë, në për malin e Çajupit, apo në qëfëse duan të bëjnë gjira me kalë, apo sport e tjera për fëmijët e tyre, gjitha këto do i gjenë aerodromin e Gjirokastrës. Pra në të njëtën kohë ku në aerodromin e Gjirokastrës do të jetë duke u zhvilluar kompeticionin. Në të njëjtën kohë ata që duan të ndjekin kompeticionin do ketë aktivitete të tjera, të cilat mund të ndërthurin bashkë dhe të kenë një eksperiencë fantastike në Gjirokastër këtë ditë. Vlen për të përmendur që çdo darkë do të jetë festa në qafën e pazarit me këngëtarë të ndryshëm dhe DJ, kështu që do të jetë pa dyshim atë 4 ditë Gjirokastra do të jetë një atmosferë e jashtëzakonshme. 24 orë një fest. 24 orë një fest, 24 orë aktivitete dhe sigurisht që gjithë njerëzit do kenë mundësinë që ta provojnë vetë fluturimin në disa lojeve të ndryshme, por ditët e fundit, sepse ditët e para pilotët do të jenë garë. Pra, në ditët e fundit ata mund të bëhen edhe pjesëmarrës. Po. Për para se të kalojmë te gara, për të kuptuar pak edhe nivel profesional se çfarë do të ndodhi, një formulë e tillë mund të aplikohet në qytetet e tjera të Shqipërisë? Ne kemi patur një përvojë me Korçë Open Air, unë kam qenë prezente vitin e parë. Dhe duke ditur Korçën se çfarë ofron si destinacion turistik, mund ta plotësoj tablon që ju vërtet keni se çfarë të bëni 4 ditë së bashku me ata që janë turistë të këtij fluturimi. Shumë vërtet, ne në fakt mundohemi që në të gjitha këto destinacionet kur ne organizojmë evente, mos jetë vetëm event fluturimi, pra njerëzit kanë mundësinë që duke ndjekur eventin, më falni sepse po e ftoht këtë ditë. Njerëzit mund të vinë për të ndjekur eventin dhe për të qenë pjesë e eventit duke fluturuar, por edhe pse jo, duke bërë aktivitete të tjera, të cilat vende të ndryshme të japin mundësi të ndryshme. Ti përmendë Korçën, ne kemi shtuar këtë vit Beratin, Gjirokastra u rikthye këtë vit pas 3 vitesh mungesë, se për vet faktin që Gjirokastra tashmë për herë të parë ndryshe nga çdo qytet tjetër i Shqipërisë ka një zonë sportive ajrore, pra që është aerodromi i qytetit. Gara do të jetë për herë të parë në Shqipëri me anë të Vincit e quajmë ne. Pra, nisa e pilotëve teknikisht do të bëhet në aerodromin e Gjirokastrës, duke u tërhequr me një makinë dhe më pas dhe performanca e pilotit do të jetë prapë në aerodrom. Pra, këtu është ndryshe nga çdo vend tjetër, një person që vjen të shikoj garën, mund të shikoj si asnjëherë tjetër edhe nisën edhe uljen. Pra, shikon gjithë procedurën në fushën e qytetit. Ka më tepër vështirësi kjo nisje e mësuar gjithmonë të nisësh nga vende të larta? Është vërtet, normalisht kur nisesh nga një vend i lartë ke më shumë kohë që ti të përqendrohesh, të shikosh, të marrësh më shumë mesazhe se si është era kur ti në momentin që ti do sulmosh pikën. Por në vende si Gjirokastra është më kufizuar koha që ti e përqendrimit, pra do thoja. Kështu që çdo gjë ndodh më shpejt, do thoja që është një garë e vështirë sepse është garë toke. Era normalisht vjen me turbulencë, nuk është si garët e detit, por është një garë që me sa duket tani unë jam shumë i lumtur sepse ne shikojmë gjithmonë rezervimet, regjistrimet online që bëhen përpara garës dhe deri tani kemi 40 pilotë ndërkombëtar nga vende të ndryshme të botës si Anglia, Slovenia, Maqedonia, Bullgaria që do të vinë Gjirokastër. Është akoma një numër që nuk është zyrtar sepse pritet të shtohet akoma dhe më shumë.
Kështu që unë jam shumë i kënaqur që edhe pse është viti parë që ne po organizojmë një garë në Gjirokastër, në aerodromin e Gjirokastrës, kemi një interes të jashtëzakonshëm dhe jam shumë i sigurt që do të jetë një garë që do të ketë mjaft të rëndësi në arenën ndërkombëtare të garave. Po, ka vështirësi për këta pilotë që vinë nga rajoni për këtë teknik nisjeje, është praktikë edhe në vendet e tyre? Kjo është një praktikë nisje që zhvillohet shumë edhe në vendet e tyre, pra edhe në vendet, aq më tepër në vendet që nuk kanë male. Pra në vendet ku nuk kanë male, patjetër që i duhet kjo lloj mënyrë nisje, sepse është një nisje që mund të çojë deri në lartësi 1000 metra, pavarësisht se ne nuk e shfrytëzojmë gjithën, sepse gara precizioni është e rëndësishme vetëm momenti i uljes se si performon. Por që ata e përdorin shumë, stërviten shumë me këtë mënyrë dhe ata janë familiarizuar me këtë mënyrë. Shpresoj që të jenë të pëlqejë Gjirokastra dhe ta gjejë sa më mirë. Edhe ta shijojmë patjetër si destinacion. Jonathan, ka një garë të fortë midis pilotëve shqiptar? Ne dimë që ti je mësuar me kupa, me trofe, me çmime, përpos për uljes që ke zakonisht në çdo dalje publike, po je mësuar me trofet. Po ka një garë midis po themi pilotëve tanë miq gjithë vitin, ndërkohë që vjen momenti që vjen kompeticion. Unë do thoj është gara më fortë se kur, sepse kampionati i këtij viti shqiptar, pra ne kemi një kampionat me Kosovën, pra pilotët shqiptarë të Kosovës, në fund të çdo viti shpallin një kampion për bashkët, një renditje për bashkët, dhe deri para garës së shkuar, e cila ishte gara e katërt e kampionatit, nuk isha në vendin e parë, arrita ta rifitoj kryesimin, kështu që kam Gjirokastrën dhe Pejën, e cila është finalja, për të mbajtur, për të ruajtur pozicionin e vendit parë dhe për të shpallur kampion. Po ndryshe nga garat e tjera, përveç pjesës kampionatit shqiptar, është një rivalitet shumë i madhe edhe në garat ndërkombëtare, sepse Gjirokastër është regjistruar numri 1 i botës për momentin, disiplinën e precizionit, pritet vija të jetë garoj, kështu që konkurenca do të jetë e jashtëzakonshme, sigurisht që kanë garuar dhe herë tjetër me atë dhe është një objektiv që duhet ta kapësh. Projektet që duhet bërë patjetër që çdo pilot duhet ta ketë marrë parasysh gjatë vitit përpara se të mbërrit tek momenti Gjirokastrës dhe Pejës. Normalisht që të jesh sa më kompetitiv në këtë lloj kategorie, duhet të jesh duke u stërvitur gjithkohës, duhet të jesh aktiv gjithkohës dhe është shumë e rëndësishme që të sidomos para garës, pra nga sot dhe deri kur të filloj gara, ne do jemi duke parë mundësitë se ku do stërvitemi më shumë, sepse fakti që do na vijnë kaq shumë pilot nga jashtë e kthen Gjirokastrën dhe Gjirokastrën në një garë shumë të rëndësishme, jo vetëm për Shqipërinë, por për të gjithë vendet rreth-qark. Duke ardhur pilotët më të mirë, duke ardhur një numër shumë i madh pilotësh dhe koeficienti i garës në vetvete rritet. Pra vlerësimi nëse ti del mirë në këtë garë, rritet shumë dhe të rrit shumë në renditjen botërore më pas. Pilotët e huaj që vinë në Shqipëri si performojnë? Kanë dalë shpeshherë fitues, ndoshta në vende të ndryshme? Po, normalisht ne njihemi, Shqipëria njihet shumë për organizimet e veta, për garat e fluturimeve. Jemi të famshëm, nuk tregojmë fare modest, po është e vërteta, jemi më të mirët për të organizuar garat e fluturimeve. Kështu që të gjithë në Shqipëri vinë me qef, të gjithë pilotët e huaj kur marrin vesh që Shqipëria ka një garë, nuk ngurojnë për të ardhur, pra kjo gjë po ndodh edhe me Gjirokastrën. Kështu që ata kanë fituar sigurisht, sepse siç e përmenda, po vjen numri 1 i botës, sigurisht që të garë. Kanë fituar tashmë garën. Kanë fituar edhe në Vlorë, në Albani Open, në garat që kanë ardhur, por sigurisht që nuk do të kenë të lehtë në Gjirokastër, sepse nuk do të bëjnë të lehtë. Nuk do ja bën të lehtë, sepse edhe niveli i jon si pilot është rritur jashtëzakonisht shumë dhe kemi treguar që dim ti mundim edhe disa herë më parë. Në ditën e katërt të kësaj feste të madhe që do të mbahet Gjirokastër, ata që do të jenë turistë dhe thjesht shijues, qoftë edhe të performancave të pilotëve profesionistë, mund të bëhen pjesë edhe fluturimeve. Çfarë do ndodhi? Kanë të njëjtën strategji nisje me ju apo? Neve do jemi në dispozicion të katërta ditët, por nuk dua t'ia premtoj publikut ditëve të garës, tre ditët e garës, sepse pilotët do të jenë duke garuar dhe normalisht nëse do jetë mundur do i bëjmë dhe 3 ditët e para, por dita 4 do jetë gjitha e dedikuar vetëm për publikun. Pra të gjitha ato që duan të fluturojnë të provojnë fluturimin, mund ta bëjnë nëpërmjet fluturimit dyshme para motor. Pra është ai fluturimi me paragliding, por me motor mbrapa, nisësh nga fushë. Ju zakonisht keni realizuar të për gjatë breakdate-it. Ne bëjmë gjatë breakdate-it, sepse bëhet në përvendje që nuk ka mal afër, pra ti nisësh nga fusha apo nga plazhi, fluturon dhe ulesh prapo aty. E njëjta gjë do të ndodhë në aerodromin e Gjirokastrës ditën e katërt. Dhe mënyra tjetër do të jetë po me vinçin,
njësoj se nisemi nga Llogaraja dhe nisemi nga Fusha, duke na tërhequr makina dhe në fund fare kur të arrim një lartësi të konsiderueshme, litari shkëputet dhe ti vazhdon fluturimin e lirë si kudo. Vështirësitë që zakonisht ndodhin në këtë kompeticione me qytetarët apo turistët që u bashkohen, ka do pak frikë? Normalisht frika është prezente gjithmonë. Gjithmonë, domethënë çdo fluturim. Në çdo duhet vish të bësh dytë. Po duhet vish sepse zbritja e parë lidhet shumë për dëshiruar, ashtu që duhet të bësh. Të presim gjëra kaste që ta përmirësoj. Patjetër. Frika është prezente normalisht në çdo njeri që vjen ta provojë këtë sport, po është në dorën e profesionistëve që ta menaxhojnë frikën e pasagjerit dhe që frika e pasagjerit mos kthehet në problem. Ju zakonisht e flit disa këshilla që më shumë janë për anën emocionale se sa për praktikën e fluturimit. Ne jemi shumë psikolog. Në momentin që vjen një pasagjer fluturoj me ne kemi për detyrë që ta psikologjisim pasagjerin, ta shikojmë se a do ketë apo do ketë frikë. Po, pasagjerin, realisht vjen fluturoj me ty dhe duhet ta lexojmë përpara nëse ai do ketë frikë apo jo dhe ta kuptojmë përpara nëse ai do bëj atë që ne i themi apo jo. Gjëja më e bukur të fluturosh me turistë të cilët ndoshta kanë dhe përvojën e parë. Sa ta kanë dhe një emocion që e shprehin, ma mërmëndë. Shumë e vërtet, do më thëmë për ne si pilotë shumë e rëndësishme emocioni që shpreh turisti, pra në momentin që unë kam një turist që e shion, e shpreh, me shumë ekspresiv në atë emocioni që ndjen, për mua është dyfishme e bukur, shumë që pa dyshim që është një knajsi e madhe, për mua më bëhet shumë qefi kër shikoj turist, që pasagjer që vinë për herën e dytë, apo herën e tretë, apo deri te hera e tretë, se po erdhi për herën e tretë, është e sigurt që herën e katërt do e mësoj vetë dhe do fluturoj vetë. Okej, ndërkohë, le të themi, fryma që jep Gjirokastrës ky lloj eventi është pozitive, ndihmon që këta turist ndoshta ta zgjasin përvojën e tyre të qëndrojnë më tepër se sa 4 ditë në Gjirokastër. Shumë, ka shumë pika në këtë aspekt, po një nga gjërat është pilotëve tuaj që vinë për herë të parë. Unë kam ndodhur shpesh që pas e kanë hadhur për herë të parë nëpër garat tona, ajo Vlorës është më e famshme, më e madhe. Ja rikthyer më vonë në verë, më kanë pyetur se ku mund të kalojmë pushimet në Vlorë, kemi ardhur me familjen, pra ata vinë e shikojnë vetë se çfarë ndodh dhe herës tjetër ose do kthehen në familjen ose do i kenë treguar dikujt tjetër atje. Impakti që sjell për turizmin është jashtëzakonshëm, po dhe impakti që sjell për qytetin e Gjirokastrës është jashtëzakonshëm. Dhe më vjen shumë mirë që deri diku po shpërblehet Gjirokastra me këtë vëmendje që po jepet, me këto evente që po organizohen në aerodromin e qytetit. Sepse është për të vlerësuar e gjithë dashuria e qytetit dhe bashkisë qytetit për sportet e aerit. Sepse është qyteti vetëm që bëri, po bën edhe Korça, po është i pari dhe i vetmi për momentin që bëri aerodromin sportiv të qytetit, që po i quajnë sportet e aerit, që avionët dhe parashutat nuk janë më të panjohura në Gjirokastër, po janë duke pritur me krah hapur dhe kanë shumë dashuri për këtë sport. Po përgatiten qytetet e tjera për të njëjtën frym, ju më thatë. Korça është duke punuar në dielën time për aerodromin sportiv. Këto aerodrome normalisht ndihmojnë shumë turizmin ajror sportiv në për sa i përket avionëve ultralight me ligë përpara, por edhe sportit ton fluturimeve të lira apo të motorizuara. Sepse siç e shikoni, ne nuk do ishim duke e bërë këtë garë në Gjirokastër nëse nuk do kishim aerodromin atje. Sepse çfarë ndodh në aerodrom, ti ke çdo gjë të mbledhur, edhe nisa dhe ula bëhet aty, dhe show mund të bësh çdo gjë aty. Ndryshe do të ishte po ta bënim në Çajup që nisja do ishte diku shumë lart, ula do ishte në një vend tjetër, jo aq praktik. Pra aerodromi është një arenë, është një stadium për sportin tonë. 25-28, a kemi kohën e mirë, jemi të sigurt? Do shpresojmë gjithmonë që të jetë koha mirë, gjithmonë asnjëherë nuk kemi parë parashikime moti. Unë them gjithmonë, shikoni gjithmonë ato sajte që e tregojnë mirë kohën, edhe do jetë bashkoj mirë. Ne ju urojmë më të mirën, shpresojmë shumë të jemi aty për ta shijuar të paktën në ditën e katërt që vim në amatorët edhe bëhemi gati për të provuar një ditë të tjera, pse jo, se është një eksperiencë fantastike edhe për ta parë dhe për të qenë pjesë e festës. Në mbrëmje qafë e pazarit, kështu që ju pres juve, ju pres gjithë. Faleminderit shumë Jonathan, shumë suksese 25 deri në datë 28 nëntor, duhet jeni patjetër Gjirokastër ta shijoni gjithë të përvojë. Le të shpresojmë që do të jemi edhe ne aty, ndërkohë shumë suksese ty dhe çunave. Shumë faleminderit juve.